Pas evidentimit në teren të pikave problematike të bllokimit të kolektorëve në vite në qytetin e Shkodrës, Bashkia e Shkodrës ndërmarrja ujësisë kanalizime kanë ndërhyrë pranë sheshit të dukeve të reja. Specialistët dhe punonjësit kanë ndërhyrë për krimin një linje të re që përmirëson lidhjen me kolektorin për kalimin e urës të shiut, ndërkohë ka dhe një apel për bashkëpunim nga vetë banorët. Pas parësysh rreshtjet e fundit të qytetit, ku pati rreshtjet dëmë në qytetit, edhe uranu gjanja e qytetit për sa i përket prurimit me ujë, mund këtë kohë të pas parësysh po lirojmë, aktualisht po bëjmë një ndërhyrje te një ky segment që e shihni sot, është një segment i cili jeni atentu disa herë për me riparu, por sot kena vendos me i bëj një bypass edhe me liru komplet pjesën që ka kene bërgume, këtë gjithmonë në shërbim funksionit somat njërë të rjedit. Ashtë një punë e bëme me plan për inisiatës kanalizime rajonale, një kosisht kena dhe shumë plane, pëthuj se në tanë kolektor që janë qytetit, në pika ku ne e gjykoj se ashtë arsyshme, për mi bëjt cilat janë në vazhdim rutin që inisiatës kanalizimit rajonale qytetit ka në programin e vetë. Kjo është qëllimi kryesor i që të përmirësojnë situatën pedonale edhe situatën e këtij pellë të e cila ka paraqit probleme me ujnët e shiut. Por, kam gjerë rasin që këtu të bëjë edhe një, t'i kërkoj, më thanë, edhe një bashkëpunim edhe qytetarë, se të fundit në këto kolektor që në shofim që i shblokojnë, e që i blokojnë, në kena metorinat të karakterit nëryshëm, për e të druni, për e të guri, për e të egrë, i shalut që qytetin dhe da muajmë na, ujësialë që nuk arë të shkode, ujësialë që është tanë qytetit dhe gjithë kontribojnë për pastrimin e qytetit, asë kur zhamo shumë, se mos halin mjetet cilat nuk duhet për me halë. Ky ishte thjesht një ndim që i kërkoj qytetarëve të Shkodrës, jam i shumë i bindur që kjo punë është realizuar dhe ka mekanizmin e vazhdim. Prej disa ditësh me urdhër të kryetarit Bashkisë Shkodër, është ngritur një grup pune mes ndërmarrjes ujësisë kanalizime, ndërmarrjes së shërbimeve publike dhe IMT-s për lirimin dhe sistemimin të gjithë linjave të kolektorëve të cilat janë bllokuar në vite dhe kanë krijuar përmbytyen e disa prej zonave të qytetit.